Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nëse keni dhimbje qafe gjatë natës, jasi të shpëtoni nga dhimbja brënda 6-10 sekundave. Ditët kur zgjoni të lodhur dhe me dhimbje të vazhdueshme të trupit, me siguri që i keni provuar të pak të njëherë në jetë të gjithë. Dhe, të gjithë e kuptojnë se sa e dimshme është ajo. Veçanërrisht të dimbje të qafë si një pjesë shumë delikate dhe e ndjeshme e trupit mund të kthehen shumë shpejt në dhimbje kronike. Shkaktar mund të jenë faktor nga më të ndryshmit, por për dhimbje në gjatë natës, ka një shpigim specifik nga ekspertët. Në këtë video, ne do t'ju tregojmë disa mënyrat të lehta dhe të shpejta se si të evitoni këtë problem që prek një numër të madhë të njërzve. Qfar e shkakton në dhimbjën e qafës gjatë natës? Si pas ekspertëve njën nga armisht kryesor të kësaj dhimbje, është gjumi i keqë gjatë natës. Këtu përfshihet si pozicioni i fjetjes edhe jasë që përdorni për të vendosur kokën. Disa nga pozicionet më të përhapura të fjetjes, janë shumë të dëmshme për qafën dhe sidomos për personat të cilët kanë probleme me të. Kështu gjumi në vënd që të krye një funksion që lodhës, a i ndikon edhe në të ndosjen dhe lodhjen më të madhe të qafës. Stita e vitoni këtë problem. Për të kuruar këtë problem, specifik mjekët këshilojnë që ju të ndishni disa regula po aqë specifike. Këtu përfshjet edhe të ndryshoni pak mënyrën e jetesës apo qëndrimit. Si që tham, i pari renditet pozicioni i keqi fjetjes. Nëse flini me stomakun posh dhe kokën e këthyër anash, atë her duhet të ndëroni pozicionin me një her. Kjo sepse qafa juaj të ndoste dhe sforcohet gjatë gjitë natës, pas të shtylla kurizore nuk qëndron drejt. Në vënd të kësaj mundohoni që të flini duke mbërshtetur shtyllën kurizore mirë në krevat apo anash gjithë një në një pozicion të drejt dhe të rehaqëm. Në mbajtje në shtyllës kurizore në mënyrën e duhur ndikon pa dyshim edhe jastë të ku ku vini kokën. Mundohoni të mos të zgjit të forë dhe shumë të fryrë, por të butë dhe shumë pak të lartë. Në këtë mënyr ju do të ruani një balansat e dura mes kokës dhe trupit dhe shtylla kurizore do të qëndroj drejt. Mjekët gjithashtu këshilojnë përdorimin e jastëkëve të dhe me fëngjerë të posaqëm, quhet memory dhe arrin të mbajnë formën e trupit tuaj. Në këtë mënyr do të mund që të mbështes një qafën në mënyrën e duhur dhe dhimbja e vazhdueshme, Do të largohet gradualisht Si të largoh një dhimbje në qafës vetëm në 60 sekonda Të gjithve i ka ndodhur ndo një herë që të ftohen natën dhe të zgjoheni Me një dhimbje të madhe, a i sa nuk e ktheni, do të koko nanash Si pas Spin Health Kjo ndodh nga të ndostja e muskujve dhe në pjesën e prapme dhe në arnën e qafës Kjo mundet gjithashtu që të jetë një rezultat i gjumit në një pozit të vështirë, një dëmtim sportiv dhe stres. Kjo ftohi e er rëzakon e dhimshme, por e pa dëmshme. Për të zbehur këtë dhimbje sa më shpejtë rekomandohen këtë zgjidhje. Stretching Klinika Kleveland rekomandon një rutin stretching. Filoni duke rokulitur shpatula tua janë prapa dhe poshtë dhjetë herë. Pas taj, kape një duart pas koke dhe shtyë një kokën prapa me duart të uaja 30 herë. Flini në shpinë Si pas, Kleveland Klinika, duke fjetur në stomak, largon të gjithë mbështetjen nga pjesa e qafës. Nëse mendoni ndoni se pozicioni juaj i gjumit të shkaku kryesor i qafës tuaj, të ngurt, atëherë kujdes të një më shumë për të fjetur në shpin ose në anë. Masajoni qafën tuaj me vaj, klinika e tokës të rekomandon këtë i të jashtë zakonëshëm për lehtësimin e dhimpjeve. Ajo qëfar ju duhet të bëni është që të hithni, pak vaj në qafë dhe masajoni atë vetë ose nga dikush tjetër. Kanelë dhe shafran i indis. Mini Body Green thotë se ky i laq në shtëpi liron tensionin e muskujve dhe gjithashtu lehtëson inflamacionin. Shtypja e qaj të kamomilit, ngrojni gjithashtu qeset e kamomilit të lagura dhe i përdor një atosti një kompres e të ngrot për të lehtësuar qafën e ngurtë. Mind Body Green thot se mënyra më e mirë për ta bërë këtë është mbyllja e qajt ose qaj lirëshëm në një rast tjetër të jasë të ku dhe shtyp një materialin e butë direkt në muskuj. Dhimbja e qafës, birja dhe blokimi i muskujve të saj është një nga problemet më të shpeshta i cili prek këdo prej neshë. Kryesisht ftohja e muskujve të qafës, tensionet, nervore apo emocionale, stresi, qëndrimi për një kohë të gjatë ulur apo në këmbë, shkaktojnë gërçe tek qafa, e cila i reflekton ato në dhimbje shpeshher të padurueshme dhe të zgjatura. Këto dhimbje jo vetëm që ndikojnë në humorin ton, por në ndjekin me orë të zgjatura duke nga vështirësuar veprime gjatë ditës dhimbje të qafës shfaqe në format të ndryshme, shpesher të detyrojnë të mba shkokën për kullur, apo në një anë. Kjo nga vështirëson lëvit shmërineve primeve, sa her që përpichemi të ndryshojnë pozicion duke nga shkaktuar dhimbje të padurueshme dhe akute. Gjithashtu, në këtë raste dhimbja është konstante, qafa që ndronë si e ngrirë, musku që ndronë të tendosurë, të kryohet të ndjestia i një peshe të rënd mbi shpatula. Si pas të dënave, tre janë shkaktarët kryesor të dhimbjeve të qafës, kontraktimet muskulore të cilat vinë zakonisht për shkakt të gjëndjes emocionale, jo të mirë si edhe pozicionit të keq të qëndrimit që kemi në përdiqëmërin tonë. Së mundja her diskale është një tjetër shkak i dhimbjes të qafës, Ajo ndikon direkt në kontraktimin dhe ngririn e muskujve dhe përjedhoj si edhe dhimbje dhe mpirje. Inflamacionet janë gjithashtu shkaktar të ngrirjes të muskujve të qafës dhe mpirjes të tyre duke si edhe vështirësi të më dha në lëvizdi dhe dhimbje therse. Si të lehtësojmë dhimbje të qafës, ka shumë mënyra efikaste të cilat ndihmojnë në lehtësimin e dhimbjeve të qafës dhe në largimin e tyre. Dy më efikaset janë ato me kompresa me akull apo me ujtë të nëzet, por si përdoren, në rast se qafa është e preku nga inflamacion i pra që ju dhëmbë, sa po ndryshon një pozicion, ne ju sugjerojmë që të përdorni kompresa me akull. Kompresat me akull po ashtu, Vendoseni me kujdes të ek pjesa e qafës që ju dhëmë dhe mbajni për plot 5-10 minuta. Nëse ndjeni vetëm grirje të muskujve atëherë herë përgatis një një qantë ose broselin me ujtë të ngrotë, bështileni me një peshqirë për ta vendosur në zonën e qafës që ju shkakton në dhimbje. Êshtë rëndësishme që ju të masajoni dhe e qafës her pasere, pasi të hishni brosilinën me ujtë ngrot për të shtendosër muskuit. Nëse të regojnit të përkujdeshëm, në përdiqëmërin tuaj, dhimbet e qafës mund të parendalohen. Nëse keni një pun me orë të gjata në zyrë, sigurohoni që gjatsia e karigës të jetë në përputhje me gjatsin tuaj. Këmbë tuaja duhet të jenë të mbërshtetura lartëstisht në dysheme. Gjithashtu duhet që qëndrimi juaj në karigë, duhet të jetë drejt me kurizin e mbështetur në karige. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin derit që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin të uaj në mënyrë që të informohen edhe shokët të uaj. Falimin derit!